Duhesh me po pa tjetër qëtë video, në fund video se keni një surprizë që keni mu çudit edhe vetë se ku i keni bo kjerët servis edhe ku keni marrë materialin, keni me pa në fund videos edhe pse s'ju kanë bo kjerët, pse ju kanë prish kjerët. Pra, deshta me lanë ato për në fund, e shini. Numër 1, ju që po më shkruani prej Kosove, Maqedonie, Malit Zi, Shqipëri, ju kisha lot, unë nuk e di sa muj me ju kry, unë nuk muj me ta kry atë punën, mu ka dhez një dritë e motorit, sa më bëhet me ndresh. Ato as bërdushi nuk e di. Ju betohem që as bërdushi, as s'ka kush, s'ka birnone që e din ato, mu ka dhez drita e motorit, sa më bëhet me ndresh. Pra, për mos më pengu mu edhe mos me hup kohë ju, edhe mos më marr kohën tjerëve që për një me janë zër për një defekt më të rëndë, ju kisha lut, i keni tre mjeshtër në Kosovë që unë bashkëpunoj me ta edhe kom besim të ta, kerët e mi personal që i kom në Kosovë i qoj te ai. Pra, janë tre vetë, automekanik, autoelektricist edhe që i ndreq ndruesit e shpejtësive, do manë cambio, getribe, bota vites, që është e thëni që doni. Pra, për automekanik e keni auto enginën në SDV Njerlinve, është në mes të Ferizajt të Vitijës, se do vinë thirret fshati, auto engine, e qes numrin në fund videos. Për ndrusin e shpejtësive e keni Farukin në Cërnicë, shumë kam bashkëpunime të mira me to, shumë më mjeshtër i fort, nuk besoj që e nëshon një kerr pa ndresh deri tash so e një une jo. Tjetrin e keni për autoelektricist, programim, klonim, çka ko me pulla, do më thonë off particle filter, nëse do me ta boni stage të mirë, një off të mirë, se ka shumë prej tyve që thojnë e kum bo off, po më qëtë tim, e kum bo off më ka dhe që ton, e kum bo off më ka dhe që ton. Nëse dëni senet të mira, kualitet të mirë, të marrun me krapza, që thojnë një fjalë, e keni auto Elvisin Ferizaj. Për që i përket pullëve, mos lëpni tjetër kund në Kosovë, veç te auto Elvisi në Ferizaj në qytet e ka. I qes numrat këtu, pra nuk hupni kohë edhe ju edhe unë, po për ata që bëjnë servisa në Kosovë, ju kisha lut kujdes me vajin. Kujdes të madh me vajin, kështu ku po bleni vaj nuk kushton shumë edhe me blej jashtë Kosovës. Pse pe them këto që keni me po që tash në një video? Ata klienta që i kom unë këtu, që i kom për zemër, kur të më thet kontrollo makinën se jam të shku në pushim, amo servisin ja bëj te na, gjithë ja sugjeroj, a bën me ta fal ulën une, filteret blej në Kosovë edhe bën servisin në Kosovë. Ja qes me një kont, ja qes në kypek edhe ditën e mirë, e di që bile vajin ja ka qetë mirë. Pra, këshune qëtë video në fund, çfarë vaji që lën në Kosovë edhe e blen kishe muar të mirë. Shone që të ble. 5.40 e ke ja kum ble. Mja qitë kjere, të më ka thonë është e mirë atë ku e kum ble, të me thonë. Ule e re, e që shone, po është zëtë. Këshone. E këshone. Që? Pa këshore këta. Këshë. Su di ka unë kalamaza, ule, sha unë.